emocione kanë mësuar neve si shoqëri civile pas organizata. Ato thotë që projekti ka shumë mirë dhe këtu dhe kjo na bën të ndihemi të lumtur dhe të mbrojtur. Po nga ripartesa, sikur se vetë jemi. Cila do të thonë neve me këtë dhe të tani ka kapitë të çka po bëhet apo më. Cila kuante është të fatë fino ad oggi? Mi po nga tjetër, ne si konsorcium është drejt po të nderuar kryetar të komunave Pej, Deçan dhe Junik. Nga skuadra e Soccorso Alpino në Kosovë. Përfaqësues të KFOR-it në Kosovë komandë. Duke u bazuar në parimet e efektshmërisë së ndihmës. Kjo që sono le quindi le priorità del dell'aiuto del sostegno. E logarithmes dhe rezultateve të përbashkëta përmes ndihmës në Kosovë. E l'aumento della budgeto della regione sud del Kosovo. Dhe di që do të kemi edhe shumë ngjarje të përbashkëta për të kurorëzuar suksesin dhe vullnetin e on për shpalosjen e potencialit të madh natyror dhe nga njerëzit. Additionally, local entrepreneurship and business associations will receive guidance from Italian NGOs to improve hospitality skills in the outdoor activities, including mountaineering, hiking, climbing, and first aid for injured individuals in remote areas. That is a vital component to increase the number of visitors to these wonderful landscapes. Nevertheless, sustainable tourism is not only the only sector that Italy, through our Agency for Development Cooperation, is strongly committed. Several projects to foster the development of this country and the wider area of Western Balkans are active or will be implemented in the healthcare, culture, education and economic growth. And I would like to, among the present initiatives, I shall remind, apart of course the Natur Kosovo, the support for Kosovar health system that has a global budget of over 3 million, of which 2.3 already spent, but there are almost 800,000 still to be spent, to support the cardiac surgery department and improving hospital services, together with the Ministry of Health. Another important project is a culture and creativity for Western Balkans. This is a 8 million euro funded project that is jointly implemented with the UNESCO and British Council, and it's aimed at promoting creative the development of the country, supporting creative industries. La risposta di tutti gli attori è stata straordinaria. Solo per citare alcuni dei risultati di progetto, alcuni tra i più rilevanti, tramite il fondo rotativo abbiamo supportato 31 beneficiari e operatori in ambito turistico. Inoltre, sempre nell'ambito del progetto, o meglio, favoriti da quelli che sono stati i rapporti creati nell'ambito del progetto, è stato firmato un accordo tra la Federazione Alpinista di Arrampicata Sportiva Kosovara e il Club Alpino Italiano. Si tratta di grandi passi avanti per lo sviluppo del turismo sostenibile nel Kosovo, che verranno confermati con la consegna dei materiali di soccorso alpino e con la firma degli accordi oggi. Quello che andremo a consegnare oggi e gli accordi che andremo a siglare completeranno inoltre il cerchio, iniziato con le formazioni erogate dal CNSAS in ambito di soccorso alpino, ma ci saranno anche delle componenti ulteriori, ci sarà un focus sul miglioramento della raccolta dei rifiuti, sulla protezione ambientale e sulla salvaguardia della biodiversità del Kosovo. È nostra intenzione, di conseguenza, continuare a rafforzare il Ministero e le autorità competenti, supportandole con capacity building e fornitura di attrezzature adeguate. Vërtet është një kënaqësi e veçantë jemi sot këtu me të gjithë ju së bashku për të dëshmuar një hap të rëndësishëm drejt forcimit të kapaciteteve tona në shpëtimin malor përmes projektit të rëndësishëm Natur Kosovo, që me përfaqësues të konsorciumit Natur Kosovo, Celim dhe RTM po dhuron pajisjet e shpëtimit malor në tri komunat tona, në Pej, Deçan dhe Junik, përgjatë shtegut Via Dinarica, ku do të ndërtohen edhe këto tri stacionet e kërkim shpëtimit.
Prandaj në emër të Ministrisë së Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë dhe personalisht si ministri e kësaj ministrie, unë dua të shpreh falënderimet më të thella për mbështetjen nga qeveria italiane përmes Agjencisë Italiane për Bashkëpunim për Zhvillim në mbështetje financiare të shumë projekteve, por sot jemi përmes projektit Natur Kosova, si dhe mirënjohje edhe për donatorët e konsorciumit këtij projekti Celim dhe RTM. La mia profonda gratitudine al consorzio delle due associazioni coinvolte in questo progetto, RTM e Celim. Dhe shumë mirënjohse edhe për punën me shumë zel dhe vullnetarizëm të shumë akterve tonë të turizmit, në këtë rast ekipit kosovar të kërkim shpëtimit dhe Federatës Kosovare të Alpinizmit. E molto grata anche a tutti gli attori coinvolti nel settore del turismo. Ku vullneti i tyre po plotësohet me shpëtimin e jetës e qytetarëve dhe turistëve të Republikës sonë, duke u pajisur me këto pajisje të rëndësishme për shpëtim kërkim. Perché la loro missione si sta adempiendo appunto essendo al servizio della sicurezza dei nostri cittadini della Repubblica del Kosovo in varie occasioni delle loro attività in montagna. Vullnetarizmi dhe kontributi të gjithve akterve të turizmit është jetik për sigurinë e aktiviteteve malore dhe për mirëqenjen dhe jetën e qytetarëve tanë. Sepse ndonë se Kosova ka një pejsazh natyror të mrekullueshëm që ofron shumë mundësi për turizëm dhe rekreacion, megjithatë këto aktivitete sjellin me vete dhe rreziqe të ndryshme, prandaj këto pajisje për siguri do të ndihmojnë në parandalimin e aksidenteve dhe do të rrisin sigurinë për të gjithë ata që zgjedhin të vizitojnë dhe eksplorojnë bukuritë e maleve tona. Turizmi është një nga sektorët kryesorë për zhvillimin e qëndrueshëm ekonomik dhe krijimin e vendeve të punës në mbar botën, duke luajtur edhe një rol të rëndësishëm në fuqizimin e grave të rinjve dhe grupeve të tjera të shoqërisë. Prandaj si qeveri kemi në prioritet zhvillimin e qëndrueshëm të turizmit në Republikën tonë. Në këtë mandat qeverisës kemi hartuar dhe miratuar ligjin për turizmin dhe aktet nënligjore për rregullimin e shërbimeve të turizmit, aktet nënligjore për veprimtaritë e agjencive të udhëtimit, si dhe hartuam udhëzimin për veprimtaritë e udhëtrëfyesve turistik për herë të parë në Republikën e Kosovës, kjo me qëllimin tonë për zyrtarizimin dhe mbrojtjen e tyre. E rregulluam po ashtu udhëzimin për regjistrin e turizmit, si dhe 5 udhëzime të tjera që tani janë në shqyrtim për miratim. Krahas ligjit dhe akteve nënligjore, hartuam dhe miratuam strategjin e turizmit për vitet 2024-2030 dhe planin e veprimit 2024-2026. Ku me këtë strategji ne synojmë që Kosova të jetë një destinacion turistik atraktiv për turistët vendorë dhe ndërkombëtarë. La detta strategia propone di far diventare il Kosovo in una destinazione attrattiva turistica non soltanto sul piano nazionale ma anche su quello internazionale. Me ndikim në zhvillimin socio-ekonomik dhe mjedisor dhe rritjen e punësimit të të rinjve tanë. Kosova është e pasur me shumë llojshmëri të natyrës dhe burimeve natyrore dhe kulturore, dhe për shkak të pozitës gjeografike, kjo mundëson që Kosova të ofroj produkte të shumëta, sidomos të turizmit malor, aktiv dhe të aventures, rural dhe të ekoturizmit për vizitorët vendorë dhe ndërkombëtarë. Prandaj, krijimi të shtigjeve ndërkufitare me vendet e rajonit tregon që Kosova si shtohet edhe një rrjedhë turistëve, shtegu Via Dinarica, por edhe shtigje tjera si Peaks of the Balkans, të cilat janë storje të suksesit se si funksionon turizmi aktiv dhe i aventures dhe zhvillimi shumë aktiviteteve tjera në natyrë dhe trashëgimi kulturore. Sepse ky projekt po ndikon në zgjerimin e ofertës turistike, duke ndikuar edhe në përforcimin dhe markimin e shtigjeve, investimet në atraksionet turistike, sikurse edhe investimet në pajisje të cilat mundësojnë qasje më të lehtë në destinacione. Mirë njohës edhe për përkrahjen ndaj organizatave dhe bizneseve turistike, po ashtu mirë njohës edhe për fondet e arshme nga qeveria Italisë në zhvillimin e qëndrueshëm të turizmit edhe në rajonet tjera në Kosovë. Dhe derisa ambasadori Deriu në diskutime me ne po përmend edhe ndihmen në sektorin e bujqësisë, ne si Ministri e Industrisë synojmë edhe zbërthimin, shpalosjen e resurseve tona natyrore në bujqësi, në pylltari dhe në minjera. Zotë Gëden, falenderoj shumë.
dhe po ashtu për të mikun tim, Filipo Vigani, cili ka qenë një bashkëpunëtor i mirë bashkë me neve, edhe me falendëruar gjithë organizatat, edhe Qelimin, edhe Rritërmen, dhe gjitha këtë tjerë që kanë bërë të mëshme realizimin e këtij projekti. I nderuar kryetar Gazment, kryetar Shehu, komandant, respekt, shumë faleminderit që jemi bashkë prapë. Po shpresoj që kemi bërë një punë të mirë, ku kemi konektu shtegun Via Dinarica me Deçanin në disa opozicione, mirë po që kemi bashkëpunuar në themelimin e në njësitit që për kërkim shpëtimi që ka qenë tepër i domosdoshëm. Shpresoj që kemi me bashkëpunu prapë dhe edhe njëherë lejoni që me shprej milionin time, ambasador për shtetin dhe janë për agencionin për zhvillim për krejt mekanizmat dhe organizatat që na kanë ndihmuar në realizimin e këtij projekti. Në komunitetin Peja e di Unix, në komandante della MSU, Carlo Ospiti, e partecipanti, grazie per questa tappa, questo passo importante nello sviluppo ulteriore del progetto Via Dinarica, del sentiero Via Dinarica in Kosovo. Noi possiamo dire che come municipalità di questi equipaggiamenti oggi e della sigla del... Kjo mbështetje sigurisht do të nxjerrë zhvillimin e qëndrueshëm ekonomik, por edhe zhvillimin e qëndrueshëm e agrobizneseve që cilat janë jetojnë dhe punojnë dhe zhvillohen në komunën tonë dhe në komunat padrasjeni përfituese këtij projekti. Faleminderit ministre për mundësinë dhe që je këtu prezente me ne dhe dokumentet strategjike të hartuara, besoj se duhet na lejnë për zhvillimin e më të tjeshëm dhe të qëndrueshëm të turizmit dhe përmbajtjen e turizmit në përgjithësi në Republikën e Kosovës. Jemi në fund një projekt të suksesshëm dhe dobishëm për komunën e Pesë, por dhe komunat që kemi afër Deçanin dhe Unikun. Shpresojmë që eksperiencat e fituara dhe përvoja që është bërë këto projekte të reflektojnë në zhvillimin e qëndrueshëm dhe në sigurinë e gjithë atyre që i vizitojnë vjeshtë në Amna. Funksionimi i shërbimit për kërkim shpëtim dhe mbështetja me pajisjet adekuate të nevojshme për intervenimin e tyre, pa dyshim se do të ngres apo do të ngres ndjenjen e sigurisë të gjithë ata turistë që do ta vizitojnë Kosovën. Në emër të shërbimit tonë, dua t'ju shpreh mirënjohjen, sidomos sot këtu që po bëjmë pranimin e pajisjeve teknike shumë të nevojshme edhe të pazaventueshme për zhvillimin e aktivitetit tonë. Por mbi të gjitha, dua t'ju falenderoj për bashkëpunimin e ngushtë këto vitet e fundit për ngritjen e kapaciteteve njerëzore, që ajo është shtylla apo baza që e ka bo që shërbimi janë me pas sukses edhe me pas funksionimin që e ka tash. Edhe du me shfrytëzu rastin që me jep një lajm të mirë, që është kontribut direkt apo indirekt i projektit Natur Kosovo, që me rekomandimin e Qendrës Nacionale për kërkim shpëtim të Italisë, ne kemi me marrë pjesë në Kongresin General të kërkim shpëtimit internacional që po mbahet në Greqi në tetor të këtij viti. Keci un'ora per la terza volta con la sua presenza a un evento del progetto Natur Kosovo, quindi per noi è un segnale forte, un segnale molto positivo e molto bello. Ministri apo ndalon për herë tre për pjesëmarrjen e saj në një nga ngjarjet e projektit Natur Kosovo, kështu që për ne ky është një sinjal shumë pozitiv dhe një hap shumë i rëndësishëm. Questa è solo una parte.